الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderoj Allahu Xhelal Xelaluhu, me falënderimet më të plota dhe më të sinqerta siç meriton i madhi Zot falenderohet. Falenderimet i përkasin Allahu Xhelal Xelaluhu që krijesat i mbuloi me mirësitë e tij. I mbushi zemrat edhe shpirtrat tanë me dritën e fejes të cilën e zbriti për qiellin e dynjas nga arshi i tij. I sfidoi mbretërit që në momentin kur i nxiti robët e tij që të shtojnë lutjet edhe faljet edhe kërkesat dhe i tha, a ka kush të lutet që unë t'i përgjigjem, a ka kush kërkom që unë t'i jap, a ka kush të në falje që unë t'a falje dhe t'a mëshiroj. I la pas sundimtarët, duke hapur dyert e ti dhe duke heqë nërmjësit e inciti njerëzit që t'falen, e lutin e tyre t'a drejtojnë drejt për zdrejti, të ka bahu gjellë e gjellaru të sunduesi, sundimtarve dhe mbreti i mbretërve, Zoti i qejve dhe i tokë, Zoti i gjësis. Matje, i nëziti që në momentet kër ata janë vetëm të veqohen me kërjuesin e tyre, dhe i të mbroj sa i mësmiri i të gjëmë lutjet dhe është a i i cili mësmiri, mund t'i plëcoj kërkesat edhe nevojat e tyre. I lërësuar është më i madhi, më i plëtfuqishmi, me i dashur, me krijesat, me i buti, me i miri. Si që transmetohet, në momentin që zbritja i e ka Allahu Xhelal Xelaluhu, kullu nefsin dhe alikatul maut, gjdo shpirt do të shqioj e vdekjen, e i gjyri Allahu Xhelal Xelaluhu në thamë, ne nuk jemi nefs, pra nuk jemi shpirtra si që janë njerëzit, por se jemi shpirtra të pasur në dryshe pra në njerëzit. Nuk jemi nufus, për jemi arruah. Në të kohës, breta jeti Allahu Xhelal Xelaluhu, kur i madhi Zot kullu men alejha fan, çdo gjë që është mbi sipërfaqen e saj, ka fjalën për sipërfaqen e tokës, do të vdesi dhe do të zhduket. E gjithë Allahu Xhelal Xelaluhu than, ne nuk jemi sipërfaqen e tokës, po ne jemi në qiell mbase, edhe këta jetë Allahu Xhelal Xelaluhu nuk ka pas për qëllim e gjyteti. Kur zbritja jeti Allahu Xhelal Xelaluhu, kullu shay'in halikun illa wajha, çdo gjë do të shkatërrohet dhe ka një përfundim dhe do të ketë një caktim pra që do të marrë fund dhe do të vdesi, përveç fytyrës Allahu Xhelal Xelaluhu, pra përveç Allahu Xhelal Xelaluhu. Atëhere e gjyteran lukuet dhe nësejde dhe thanë subhanë me lehull bëtahu vahde. I lakdruar dhe i madruar patmeta është a i cili, është i vetëmi që është pa fillim dhe pa mbarim Allahu Xhelal Xelaluhu.
E pra mbari dashur dhe motur musliman në lutja jote për tek ai që është i vetmi që nuk ka fillim dhe nuk ka mbarim. Është lutja më e pranuar dhe lutja më e fuqishme dhe më e mirë dhe falja më e bukur që mund të bëjë njeriu për një këndra. Ai i cili e dron Allahu dhe lëshatu hu me dikë tjetër përveç ti, për Zotin është në humbje të qartë edhe është në devijim, Zoti orientoft të gjithë. Në momentin që Allahu Xhelal Xhelalu tha kullu shay'in halikun illa wajha, çdo gjë e gjallë do të vdesi përveç Allahut të Lëshanu. Çdo gjë do të shkatërrohet edhe do të marrë fund, do të thërmohet përveç Allahut të Lëshanu. Atëherë dietarët e tefsirit thonë, këtu i hyjnë edhe xhamiat e Allahut, të cilat nuk do të shkatërrohen ditën që nuk do të ketë më ndërtesa, e nuk do të ketë më bime, nuk do të ketë më krijesa që do të shkatërrohet diçka. Sepse xhamit kur bëhen, bëhen vetëm për hatër të Allahut dhe vetëm për krejsinë e madhe të Zotit. E luma i cili kujdeset për xhamin, luma i cili kontribon për xhamin, luma i cili pra bën xhamin të shtëpitë lartë të Allahut xhaleshanu që bën vetëm për krejsinë e madhe të Zotit. Eshhedu an la ilaha illa Allah. Nuk ka zot tjetër që me drejt meriton adhurimin përveç Allahut xhaleshanu. Ai është i vetmi. Ai është më i madhi, ai është më i plot pushteshi. Askush tjetër nuk është i ngjashëm dhe nuk është i barabartë me ta absolutisht jo. E dëshmojmë nga thellësitë e zemrës edhe të shpirtit, o Zot, nuk ka asesi ti ndryshe. Sikur se dëshmojmë se i dashurin Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i kërkoi Allahu xhaleshanu, dërgoi Zoti mëshirë për mbarë njerëzit. O Zot, dërgoi atij salavatet edhe selamet tona, si më i mirë njeri, si më i mirë profet ati, familjes ti dhe shokëve ti. Dhe në çdo besimtar dhe besimtare qoftë falje dhe mëshirë Allahu, të gjithë ata që munduan të ndjekin rrugën e këtij njeriu të madh pra profetit Zoti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Namazi është shtyllë e fesë. Namazi është tyllë e fesë, është tregues i sigurisë që ka njeriu në besimin Allahu xhaleshanuhu. Është adhurimi më i mirë, pra më i miri prej të gjithë adhurimeve është namazi, kënaqësia e shpirtit edhe e zemrës së besimtarit. Duke qenë se është prej veprave më të pëlqyera dhe më të dashura tek Allahu xhaleshanuhu ky namaz, të cilin e falin besimtarët, pra kjo lutje dhe kjo falje. Allahu xhaleshanuhu jo vetëm ata që falen, por e filloi që nga fillimi ata të cilët dhrasin për namaz janë muezinët, pra të dhrasin ezanin dhe japin shenjën që ka hyrë koha e namazit dhe ftojnë njerëzit për të ardhur edhe për të bujt në shtëpia e Allahu xhaleshanuhu që të ngrihen shpirtërisht edhe moralisht dhe të falin mëkatet e tyre edhe të mendat e tyre të rregullojnë dhe të riparojnë. Allahu xhaleshanuhu i lakdroj ato në fejnë e ti. Pra ndaj do të kjesën hamil vërtetit Imam Bukhariu nga Abu Sa'id al-Khudri. Profeti alayhi salatu wassalam thot, la yasma'u nida al-mu'min insun jinnun wala insiyun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Ai ti e tharë të zanën pa që i fton njerëzit për të falur namazin, nuk ka gjë e gjallë që të dëgjojë thirrjen e tij, madje edhe objektet, gurët edhe trurët, gjithçka që ekziston në sipërfaqen e tokës, do të dëshmoj pro ti edhe për të ditën e gjykimit, pra do të ketë dëshmi të madhe për ata që të rrasin njerëzit për namaz. Ndërsa Enesi radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, thotë, mëshira e Allahut të përfshi muezinin derisa i thërret ezanin, pra derisa të mbaroj ezanin e tij është në mëshirën e Allahut. Ndërsa tek fjale Allahu xhaleshanuhu, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. E ku ka njeri me thëmi më drejt, e ku ka fjalë më të bukur se sa i cili thërret në rrugën e Allahu xhaleshanuhu dhe punon vepra mira, sepse nuk duhet vetëm me thërrit në rrugën e Allahu xhaleshanuhu, por duhet të jesh edhe vetë njeri me përmirë, duhet të jesh i dobishëm, duhet të jesh njeri pra me moral dhe me edukat, edhe të jesh i dobishëm për veten tënde, për familjen tënde, jo njeri që nuk i sjell dobi askujt, edhe madje i sjell dobi edhe tjerëve pasën. Pra thërret në rrugën e Allahut, jeve për mirë dhe je i dobishëm,
thonë djetarë të tefsirë, një nga thëmjë, pra, është se kjo fjalë e madhe Allahu Xhelashanu përfshinë edhe muezinën, se janë njerëzit që të rrasin njerëzit për rrugën e Allahu, pra të rrasin krijesat për të falë namazin, për të lidhë me Allahu Xhelashanu. Transmetohet se tre grupe njerëzish do t'i jenë të ullëra në mimbere në vend të pranë pozita prej misku ditën e gjykimit. Misku është diçka aromatike, është pra pluhur aromatik. E do t'jetë pozicione të ngritura si kodra prej misku, pra do t'jenë ditën e gjykimit. Ashtu si që janë njerëzit që të gjithë pra janë të tubuar dhe të ngritur për para Allahu Xhelashanu, do t'jetë disa pozicione që janë të ngritura, për disa njerëz që do të dalohen midis gjithë njerëz të tjerë dhe midis gjithë krijesave. E këto tre njerëz kush janë? I pari do të profeti alayhis salam është ai i cili e lexon Kur'anin vetëm për kënaqësinë e Allahut xhaleshanu. Është ai i cili e lexon Kur'anin vetëm për kënaqësinë e Allahut xhaleshanu dhe prit një popull dhe kur prit një popull ose një bashkësi, ai popull janë i kënaqur me shërbimin që ai i bën Kur'anit edhe me shërbimin që i bën atyre. I dyti është ai i cili të rrep për namaz pra muezini. Është muezini që të rrep njerëzit që të falin këtë namaz për cilin ne po flasim sot që ka vlera të mëdha edhe na akoma nuk kemi hyrë tek namazi. Jemi tek ata të cilët ftojnë për namaz. Dhe i treti është një person i cili megjithëse ka mbështetje ekonomike, megjithëse nuk është për atyre që Zoti ja ka hapur mirësitë kësaj bote, pra nuk ka shumë pasuri, por se ky fakt nuk e ndalon atë që të bëjë punën e ahiretit, pra dhe të jetë për njerëzve vepër mirë dhe për atyre që duan me fitu xhenetin Allahu xhaleshanu me sinqeritet dhe me seriozitet dhe këmbgulje. Thot Allahu xhaleshanu Kur'anin famlar, inna s-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Me të vërtet namazi është obligim për besimtarët që ta falin kohën e vet. Me të vërtet që namazi është obligim për besimtarët që ta falin kohën e vet. O Zot, ju ty të lutemi na fal edhe na mëshiro. O Zot, ju ty të lutemi na fal edhe na mëshiro Allah. Ubadet e Ibn Samit në hadith vërtet tregon, thot profeti alayhi salatu wassalam, pes namazi u ka kërkuar Allahu xhalla xhelalu në ditë natën tuaj pa në 24 orë. Kush i kryen ato ka premtim dhe besë prej Allahut se Zoti do ta fusi në parajs. Ai i cili nuk i kryen ato, nuk ka as premtim dhe as besë prej Allahut se Zoti do ta fusi në xhenet. Por se çështja e tij është dorën e mallit Zot, nëse don e fal dhe nëse don nuk e fal atë. E bukurire të regon një hadith shumë të madhe dhe të bukur të Imam Muslimi, pra hadith vërtet, thot shembulli i atij që fal 5 namazet në ditë natën e tij, është si shembulli i dikujt që ka një lumë që ka kalon përpara banesës tij. E sa herë që del nga shtëpia pra 5 herë në ditë lahet tek lumë, a mund thuhet për këtë person sa i ka pisliqe ose është i papastër, deri sa lahet 5 herë në ditë natën e tij, pra lahet 5 herë në ditë lumë. Nuk mund këtë një rritë logikshëm që të thotë se ky person pra ka të meta në pastërtinë e tij. Atëherë thotë kështu është edhe shembulli i namazit, ai i cili falet 5 herë për Allahun xhaleshanu, namazi e rregullon, namazi e pastron, ja pastron zemrën, ja pastron shpirtin, ja pastron edhe mendjen, madje pastron edhe nga mëkatet edhe nga këqija, e pastron nga veprat e këqija, ruan nga të gjitha pra ato vepra të cilat janë të lidhme me dënimin e Allahut xhaleshanu, Zotin e Rrugë. Gjëja më e dashur tek Allahu xhaleshanu pas të uhidit, pra pas besimit pastër, pas besimit në Zotin një dhe një dhe vetëm, dhe mos t'i përshkruash ati ortak, mos t'i përshqirë, ose mos t'a mëhoz madhë në Zotin dhe të përshkufër, dy mëkate që janë më të mëdhaja dhe nuk falen kur për Allahu xhaleshanu, nëse beson Allahu xhaleshanu, vepra më e madhe që mund bëjë njeriu është të falë namazin. Edhe prandaj do të shohësh se i lutë Allahu xhaleshanu, do të shohësh disa prej tyre janë ruku, disa prej tyre janë sejdë dhe adhurojnë edhe lavdërojnë Allahun xhaleshanu pa mas, edhe pa kufi dhe pa ndarur dhe pa rreshtur. Rabia ibn Ka'b el-Esnemi ka qenë një djalë i ri. Ai i thotë një ditë profetit alayhis salatu wassalam, megjithëse nuk ishte shumë i pasur, megjithëse nuk ishte shumë ekonomik, i thotë të dërguarit Allahu, të i dërguarit Allahu,
deshat kërkoj diçka prej teje. Dërkoj që mund të kërkoj të mia të dynjas, siç mund të ketë dikush prej ne, që i lutet Allahu Xhelesha mund të japë mirësitë të kësaj jete dhe nuk ka asnjë problem. Mund lutesh për mirësitë të kësaj jete, por mos lë vazhdore mirësitë e jetës tatë. Punon për mirësitë të kësaj bote, mos lë vazhdore mirësitë të botës tjetër. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. O Zoti, ty të lutemi, thot Zoti Kur'an, kam lartë një lutje shumë të madhe, që çdo besimtar e bën namazin e tij. Na jep neve mirësitë e kësaj jete dhe mirësitë e jetës tjetër dhe na ruaj nga dënimi i yt, O Allah. Atëherë Rabia ibn Malik ibn Ka'b al-Islami çfarë thot? O i dërguar i Allahut, kisha një kërkesë për ty, thot, një lutje. I thot, po, Rabia, thot. I thot, o i dërguar i Allahut, lutë Allahut që lesha më tjenë me ty në gjënët, si që jemi këtë botë bashkë, a ka unë bje më të madhe, se sa tjesh me profetin Alejk, se ratë për sëra më gjallë, edhe më skapër gjënetin e Allahut, edhe më skitoj gjënetin bashkë me të. A ka unë bje më të madhe, se sa tjesh me sitarë musliman, edhe më zbash dhe për mirë, edhe mos fitosh gjenetin Allahu që të shatë në nesër, po se të futesh gjabë në gjenetit zotin arruri. Pse? Sepse nuk je kufizum nga mëkatën, nuk je kufizum nga ergeqa, nuk je kufizum nga dëvim dhe i tjerëve, nuk je kufizum nga ato vema dhe shëmtu të që i orenë Allahu që të shatë në dhe besimi ju ka qenë shumë i dobet. Dhe pra jo do të nuk këtë qenë, di shka ti këtë nëndu se ka qenë e mirë, po e ke prishtë në prëve mirë me shumë qia që ke përnë anë atje për zotin arruri. I do të i dërguar i Allahu, ta ka mundësi, thot që unë të jemë me ty në gjendet, ta për eshë një lutje, Allahu Xhelesha më për mu. I do të, po të të rëndia, thot, por se do të rritmi ala nëfsi këpi këtë rëti së gjurë, më të imo mu, thot, për me vetën tatë, për ditën që do dali për Allahu Xhelesha më, që unë të tërmjecoj ty më jetë shka se të kemë argument fort të ka Allahu Xhelesha më, kush ishtë argumenti që i kërkoj profetja Alej Salam Vësram, shtoj namazin, për sa më shumë namaz, që unë të kemë gojë dhe të kërkoj për para Allahu Xhelesha më për ty pra ndër një cimë, të ti t'jesh me mund gjenet nëse donë. Allahu Xhelesha më i thotë Musari, a.s. i thotë vë ëtimi salatë e një dhikri, dhe fale namazin për përmendje time, pra për madhërimin dhe për përkujtimin tim. I madhë i Zotë neve, në qërtore dhe në thotë, po la të prëbu salate, la të prëbu salate, va ëndë të mësukara, hëta tale në ma të kujumë. Mos ka thoni namazit të kur juve jeni pishëm dhe jeni devër. Kur juve jeni devër, pëse sepse juve nuk dini se qëpar thoni nga trojnë me fjallë të juja, ose flisni për nuk e koncertoni dhe nuk e mendoni atë që flisni. E vëzër të nëruar me të vërdet, neve nuk është se pime dhe dehemi kur futemi namaz, po ka arre një dehe e tjetër, që ndodhë me shumicën për nesh mos të nga gjithna, e cila është dehe e dynjas, dhe e cila është lidha shpirtrore me gjithë gjërat e kësaj dynja dhe e kësaj bote, sa që mjeve pra i dobën, sa që mjeve, edhe kur futemi namaz e kemi akoma qështje dhe kemi akoma punët e qështje dhe dynjas, e goja këndonë e fatja anë, alhamdulillahi, rabbil alamin, falëndërimi i takonë Allahut, Zotit, botrave, ndërsa mende me kete shtia, mende me kete puna, mende me kete filani, mende me kete nepu, mende me kete borgji, mende me kete duhe me aty, dhe absolutisht mende pra i e kompleti dehur, i e kompleti dehur, nuk i ke mende i ke namazin, e Allahut dhe le gjelalu, ne edhe në kanë dalupra që ne e mustakimi mendin në mas, por se duhet me qenë për qenë drumë, te ka jo që temi dhe te ka jo që i lutëm një Allahu të nga gjelalu, inë në salatë të të dhani, fahshani ju e munker, pasaj kuj falë për falën një pa për qenë drumë, falën një pa pas mendjen, nuk i kemi marë asë ushimin shpjetrore nga namazit, nuk i kemi fiku në ngritjen shpjetrore dhe ngritjen morale, nuk të edifiku faljen edhe mëshirën në Allahu dhe nuk hyth pasaj të këta një atyre që i madhe i zotot me të vërdet namazin dalon nga vepra të uryre dhe nga vepra të shëntuara e namazin jo të vaj im ty nuk dalon nga vepra të pisa nuk dalon nga vepra të shëntuta nuk dalon nga përdoji nuk dalon nga shpike nuk dalon nga domin dhe i tjerve nuk dalon nga vjedhe nuk dalon nga gjithin gjërat e tjera pra që janë dëmshme dhe shkur për muslimanin
sa që neve shohim sot në televizor, shohim besimtar të cilët nga pamja jashtë të duken për mashallah, nga ana tjetër kanë marrë qafë gjithë biletin, duke shpërndarë lloj-lloj gjërash që duhet të hyjnë hap të gjithë njerëzve, duke bërë lloj-lloj padrejti, pse sa e bëjnë përfitim bukën e gojës, haram Allah im. Haram, Allahu Xhelle Xhelaluhu e ka ndaluar që ti hysh në hap njerëzve. Atëherë namazi që fal ti, çfarë bën me ty namazin e fal ti që ti merresh duke shik lloj-lloj gjonash në jetën e njerëzve, e duke bërë lloj-lloj pismiqje dhe duke bërë lloj-lloj gjonash, ku është besimi që ken Allahu Xhelle Xhelaluhu? Ti je profesionin ta do me bërë pismiqje, ti je punëtarë dhe dhe më mërbu, fëmijët e tu i ta në bukur se fëmijët e tjerë në gjenë në rrugë. Fëmijët e tu i këta i shlumëtur edhe ta në qatë në bukur së kushe fëmijët e tjerë, të i qarë i nonën edhe papën e pyrë edhe se ti kapja dhe ato zutumi që ke poti me do në tate. Se se ti do në më mërbu, edhe pas ta jam muslimanë dhe jam besimtarë, turë. Wallahi, turë, pasha Allah unë turë, është turë për në prata cilë. Me të mundohet se jam rrejku, me të se jam rrejku nga Allah unë gjellë e gjellë u. E akoma, namazi i tyre dhe besimi i tyre, nuk i ka kufizu nga e keqa, ose ka haku i njerëzë dhe ka dërdi që i shakët njerëzë për ti. E kjo është figura më e keqe që mund të lejnë njerëzë dhe më kapi i tyre njerëzë është dy fish apo tre fish, se për vetë se jam nga rrku me vetë vetën e tyre, për zotin e madhë të njerëz, bëjnë edhe figurën më të keqe, edhe bëjnë edhe tirjen më të keqe, edhe stesën më të keqe, edhe imajën më të keqe për fejnë Allahu, që është pasën, edhe është mrekullushme, edhe është qelibarë. Mundohëni që të gjithë ju me ti që i në doktor, atë duke përdava shumë të bukur, edhe duke me një mision fisni që ka parë Allahu që e shanohu, iman ki që jenë të nëzmije, ti që jenë atje dhe puna jo dhe qofë të gjitësi apo të shqitësi të dyqanit të do. Mundohesh të qenë një regull, e mundohesh që ta fërsh njësit të vetë, ja përsh një imash të tjene, ta shpërbja bau, dhe një qënë televizor, e ta shkatroj gjithë punën, ta përsh gjithë imashin. Më ka të i kjo e njërës dhe nuk e ti se sa fishë është dhe të më bau që të gjera një vërdi. Flasim sot edhe për namazin. Se problemet tona janë fillojnë të namazin, edhe në namazin pasaj nga falja, dalin edhe në tjera pasaj. Sepse neve namazin nuk e falim si namazin për e falim për Allah unë gjelë e shanu. Neve namazin e falim, Zotin e falim në mënyrë mekanike, se po të fitoshim shpirtin e po të fitoshim besimin që neve duhet fitojnë në namazin dhe Allah i nuk e dalë nga gjamia, mazë të qashim, masë të raunushe sytë me ka, dhe uqim kohën e dhe shokim më kratët dhe një gjënove tona, që më të riparën me që më të regullem, dhe shokim familje tona dhe gjëna tona, e nuk do nërëm i duke i bëdo në tjerëve, por se dhe shokim gjënahet dhe më kratët dhe vetë vetëve tona që më të regullem, e jo që më të prishin e që më të shkatërëm. Ebu Daudi edhe Tirmidhiu transmetojnë nga Aisha radiallahu anha, se profetë a rejë salatu e selam ka thëmë, namazi u caktua, namazi u caktua, edhe haqë edhe agjërimi për madhruar Allah unë gjeleshanu kryuës e një gjësisë. Nëse sa vimë, atëherë qëfar dhere kam këto dhe zëmë ndërruar për ju thëmë, nëse nga rrimë madhërimin Allah unë namazi, haqë edhe agjërimi, ke besimtarë që ndita gjërimit zje me grusha, ndita gjërimit ofendojnë dhe shanë, ndita gjërimit nuk e kam problem edhe me bo vetë pa pizdike, atëhere vlajë në rrëmë, ato e gjërosh për Allah, ato falesh për Allah, ato e përshaqin për Allah, apo si dhe e bësh në punë, apo jetu ke bo me kajru në alëm. Kjo është apel, nuk është puna që njeve të themi që o kajin namazin dhe të vërshdhe pizdiket, ose të vazhdoj namazin. Por unë po them që neve me këtë namaz duhet përkushtohemi se nuk jemi fare në rregull, edhe nuk jemi fare prapër atyre besimtarëve që neve i tham pra që Allahu Xhelle Xhelaluhu do t'i ndaloj ditën e madhe, ditën e gjykimit. Bekër ibn Abdillah al-Muzeni thotë: O i biri Ademit, a do t'i hysh tek krijuesi jot, a do t'i hysh tek krijuesi jot tek Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe të falesh pa përkthyes. Edhe flasësh me te pra pandërmjetës, flasësh pa përfysh, flasësh drejt për drejt me Zotin tënë, Allahu Xhelle Xhelaluhu. Njerëzit sot, rrujnë të bëjt një takim me një person në vipë dhe rrujnë si gjëja më është drejt, kam të argu filanën,
A ka mundësi ta bëjmë fotografi ta nxjerrim në Facebook edhe shohim ti duke bërë like në Facebook se ka dalë me filonin apo me tjetrin apo me tjetrin. Vllai nuk bëhet fjalë fare as për një, as për tjetrin, as për tjetrin. Për krijesa bëhet fjalë për Allahun xhelle xhelaluhu, i cili është më i madhi dhe do ta kemi ne më të madhin. Se më duket në zemrat e disa është zbordu Allahu që në shamë në pardaj njëve për fundet dhe një me të dërgjë dhe dhe një me të krisë kjetërore. A dherë të ajim, a do me folë me Allahu që në shamë në drejtë për zrejtë dhyshtë i madhi zot apo zot, apo të mgjenesh për janë që tjetër. A dherë, thotë me rafdes me kujdes, me përqendrim, dhe shkonë me në falje, dhe të folë me Allahu Xhelle Xhelaluhu me përqendrim edhe me përkushtim, sa i jetë duke folë drejt për drejt i pa përkthyes me të madhin Zot. Pa ndërmjetë sfare dhe ai është shumë i përqendruar te ky sistem natë. Nëse njeriu thotë robi i nuk e ka mendja thotë tek lutja dhe tek falja, atëherë thotë unë jam më i panevojshëm ndaj ti. Nësa i këtër kohën, thot, namazë dhe unë e këthej, thot, mështrimi të tim ka aji, pra zotin e duke pa, kur jenë namazë. Allahu Xhelle Xhelaluhu është duke të shiku e dhe është duke të ju. E ti nuk e ke mendje namazë, atëherë kjo është për fillin ma mështis, Allahu Xhelle Xhelaluhu, zotin a rrëtë dhe zotin a fanë. Aliju, zotin qofti, knaqën me te, nuk ndjehe i qerë dhe nuk duke, dhe nuk duke i rahat, pra duke i trishtuar parë se dhvite namaz, tesha namazin, e pia manetit madh, pra i duke i ati qytë vëtyrë për do të me ju namaz, jo duke për muhabet, edhe duke për galat, parë se më tjera aty i kameti, edhe kur për fojët i kameti, duke për galat, edhe duke të regu historie, duke historie, dhe i, u tjera zani, është e mira në godhikën, është e mira në godhua, është e mira me përmenë Allahu Xheleshanu që kur falë është këtë namaz se po hytë e kimani i Zot, atëherë, kur falë është këtë namaz, jeshtë i përqendrume dhe të marrë është maksimalisht, kur dhe bosh një takim me i person që ty duhe, qofë me rritë vend në punës, apo qofë me kapi biznes, apo qofë me bojë i gjotë që është shumë vendimtare për ty, tre ditë për para, ose i ja për para, do me nësh një se qatë dhe i fush, e po më thakë që do t'i temë që, e pasaj unë do t'i kërkoj kë, do bësh skemën, edhe do bësh në gjithë, do t'i menosh gjithë pra variantës e qatë dhe i fush, e qatë dhe i kërkush, që lutja jote dhe kërkesa jote t'i jetë shumë koncize dhe përqendrume dhe t'i jetë kuptushme e gjallë. Lajim, po me Allahun që me gjeratu, nuk e të cekimi marrë me të letë, neve të marrë Zot, Zotin alfajtë dhe Zotin orientohë. Atëherë, kër i thonë Aliut rr. Allahu, qëfar ke këshua, o prisi besimtarëve, i thonë, Allah i thotërri, ku a një amanetit, ma thotë, që qejtë dhe toka edhe malet, nuk e marë, nuk e morë, thotë, nuk e barë, të do të thotë, në vetë vetët e tyra. Ndërse neve njerëzit thotë, e morën përsi për këtë amanet, thotë, e si do të tani neve për këtë amanetit, neve nuk e dinë, Zotin a falë edhe Zotin a mëshirot. Daruti a.s. I lutëm një ditë Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe i thotë, Ilahi, Ilahi, o Zotë im, o jam uruar im, o Allah. Dhe që të pysë ato Zotë, kush do të futët banesën tënde dhe tia pranën faljen ose lutjen ose namazin, i thotë Allahu Xhelle Xhelaluhu, ati që të regohet i përhullur kur unë përmendëm, në momentin që përmendët i madhi Zotë, tregon për urësie dhe tregon pra përgjërin dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe prejme. Që ditën mua më përmend, nuk i kalon dita pa përkujtu Allahun edhe pa kujtu të madhin Zot dhe pa përmend madhin Zot. Dhe ndaj të keqes a i kufizohet për hapët Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe ushqen të vargjën për hirë të Zotit. Mbështet pa fuqishme për hirë të Zotit, dimon ata që janë vështirësi, drita e tij u drahut në qiell, është si drita e djelit, e nëse lutët unë do t'i përgjigjem, e nëse a i përkon unë dhe ja, dhe në vend të ignorancës unë ati të ignorojë urësi, në vend të hudimit unë do t'ja përmende, e në vend të urësia e kësirës unë do t'ja përti dritë, shëmbulli i ti të njerëzit, është si shëmbulli i firdevësit, që është gjenetit me i lakë, një disë gjirë gjenetet e tjera. E lusë Allahun, gjëllë e gjëllaru, që neve të në fali, dhe të në mshirojë, amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa la aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin, nabina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Tregohet se dikush i ka shku një dietarit madhe dhe i thot, o hoxhi, thot, si ka mundësi që unë thot sa herë që harroj diçka, sa herë që harroj diçka, thot, kur futem namaz më kujtohet. Harroj për shkak kur kam lënë diçka, ose harroj se çaj kam thon filonit, ose harroj se çka kam për të bërë, e sa futem namaz mua ajo më kujtohet, më ka bërë dorë me një, thot, sa herë që du me kujtu diçka, futem namaz. I thot, o vllai im, thot, a nuk e kupton se namazi është aq i shtrenjtë për besimtarin, sa që shejtani ty jo vetëm atë që harron, po do të jetë të gjithë botën në këmbim vetëm të butojë me namazin dhe ti mos përfitosh shpërbimet e namazit. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam neve qartë azin ata, njeriu futet namaz, po del prej namazit me gjysmën e tij, ose del me një katërtën e tij, ose dhe me një gjashtë, me një qëtata, me një dhjetën, ose dhe edhe pa namaz fare, sepse është ajo që dhe imi neve shtirpi namazin pra për qëndrimi edhe për kushtimi namaz, madhërimi Allahu dhe, o Zotë i hynë ty të lutemi në fajde dhe në mshira, o Zotë i hynë ty të lutemi në orjeto për të këmaj mija në lërgo nga mënkafe dhe në gabimi, o Allah ty të lutemi në bëj neve për atyre cilët lërgojnë nga keqa dhe nga mënkafe, o Zotë i ty të lutemi na jep neve dhe dorinë dhe obishme dhe në bëj për atyre cilët e pasënëtë. O Zotë i ty të lutemi na tregot vërtetën, vërtetën dhe në bëj pasu e sajë. Na tregot të kopën të kopën dhe në bëj për atyre që abandonojnë dhe e nejnë atë nëse jemi pjesë e sajë. O Zotë i ty të lutemi na Allah lërgo prej nesh dhe prej mëkati, cishti nga kur lindin nga përëndimi. O Allah të lutemi ty, libër i tëmë, për libër të madhë që zemrat e zemrat e njerëzve të mirë nuk ngopën kur për ti, bëje pranverë dhe nuk të ri për shpirtrat tanë dhe për zemrat tonë. O Zotë i ty të lutemi na u dëzone, u dëzoj prindi tanë, u dëzoj familjarë tanë, fëmijë tanë, u dëzoj të gjithë njerëzit, tafëm i tanë dhe gjithë shqiptarët. O Zotë i ty të lutemi, na bëjmë edhe figurë të mirë, të islamit dhe pasurë të mirë, sa i fejë të madhe se në fund fundit vetëm ne dhe në rohemi, ti e i pa nevojë dhe ne kemi shumë nevojë për ty. Inna Allahe e umru bil adli wal ihsani wa itai dhe l'kurba wa jenha anil fahshai wa el munkeri wa el bagh ja'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salat.